Gjatë ditës së djeshme për 10 persona nga Tetova dhe një person nga Gostivari janë përgatitur padi adekuate për mos mbajtjen e maskës. Mbrëm pas mesnatë në rrugën Banjeshnic, pjestarët e policisë Gostivarit kanë arrestuar 38 vjeçarin HF nga Gostivari, për shkak të dyshimeve se ka kryer vepër penale, prodhim të paligjshëm dhe lëshim në treg të lëndëve narkotike dhe substancave psikotrope dhe prekusorve. Ai është mbajtur në stacionin policor Gostivar. Pjestarët e policisë e Gostivari dje kanë arrestuar 19 vjeqarin nësë nga Gostivari, cili në rrugën Braqa Gjinovski në Gostivar, pas një zënke verbale, ka sulmuar fizikisht personin dhe a 19 vjeqar, po ashtu nga Gostivari. Pas bardjes të rasti, do të ketë padi adekuate. Një 26 vjeçar nga Tetova, dje ka denoncuar se rreth orës 15:10 minuta në një salon ondulimi në Tetov, fizikisht është sulmuar nga gruaja e ti 25 vjeçare KJ. Pak kohë më pas, ajo është ftuar në bisedë informative dhe janë marrë masa për zbardhjen e rastit.